momenti që kthehet të kthehet pak në bumerang, por nëse kënga nuk është e suksesshme dhe njerëzit risku qëndron atë. Tani prandaj thash më përpara, duhet jeni shumë të zgjuar kur zgjidhet producenti. Është shumë e rëndësishme sot. Pra, unë mund të kem dëshirën shumë të mirë për të bashkëpunuar me Fjodorën, po nëse Fjodora ka po themi 5 vite që nuk bën një material muzikor, ndoshta mund të ketë humbur ajo shija për të kuptuar se çfarë është komerciale. Pikërisht pra. Por jashtojmë rastin e Piro Çakos me Elvanën, se ishte rikthim dhe për Piron. Po është një rast që ndodh një herë. Po kanë është artisti një kalibri shumë të tillë me ato këngët e Elvanës. E për shembull Era e Strefi e pati rikthimin shumë të mirë me Beben. Kishte vite që kishte pauzuar, dhe prapë është në pauzë. Prapë është në pauzë. Nuk e kuptoj se çfarë ndodh me ato Era e Strefin sepse ka pasur një karrierë me luhatje shumë të mëdha në fakt muzikore. Një fenomen tek menaxhimi. Edhe Tuna këtë problem ka. Po ta marr gjithë karrierën e saj. Ka nesër fuqishëm, ka bërë evolucion, u zhduk, u rikthye me super albumin Fortuna, që është pak a shumë albumi motor i treshit të Elvanës në koncept, bërë një këngë tjetër, humbi, tani ka bërë prap një tjetër. Po era, kjo është... Era shkëdiri në Amerikë, arriti të bënte një super kontrat, të mos bësh, të mos bësh, të me thënë, karrierë në momentin që arrin nivellet të tila, është vërtet ose munges dëshire për të punuar, ose probleme në gjimi shumë i madhë. Po sa do, du me thënë, ti po të kesh talent dhe po të shtrohesh në pun të vjen vetë menageri, se ty të erdi kontrata me një nga labelat më të rëndësishëm botë, të erdi. Mund të dvinë kontrata, por vare se si dvinë materialet, pra vare se çfarë materialit përcakton studioja e tjere tjere. Edhe Fina Zeqiri në Amerikë dështoj, pa thëme, pati vetëm një dy bashkëpunimet aty dhe tregun shqiptare e qanë në mes, po thëme. O, nuk besoj shumë të këto bashkëpunimet ndërkombëtare, me thënë drejtën. Pse them nuk besoj? Për arsye, sepse por ashtu në rastin e Duas, Ritës edhe të ato janë lindur aty. Nuk mundemi ne të gjithë tani, siç jemi këtu, të shkojmë jashtë dhe të pretendojmë karrierën që bëjmë. Mund të ishte në të njëjtin stad. Shansin e pati shumë. Më të madh nga gjithë këngëtarët e tjerë vërtet që vinin nga Shqipëria, sepse të arrish të bësh një kontratë të tillë me një studio muzikore siç e pati ajo, gjithsesi as bëhet fjalë fare. Po një one hit wonder, pra ke vetëm një hit. Nuk i diet asnjëherë, kjo është. Ka shumë fakt në Kosova Elios që vërtet duket sikur kanë ngelur pak. Po themi, nuk e di, dhe Leonora Jakupi ka patur shkëputje shumë të mëdha. Adelina Ismaili. Po jo, ka hequr vetë dorë nga muzika, nuk është se nuk po rikthehet, kam thënë. Ka publikuar para një vite gjysmë dy materiale, njëra parodi që në fakt ka shkuar 5 milion klikime në YouTube, që është goxha mirë, dhe një balladë dedikuar janë reale, sepse në atë vit që ka dalë kam parë kudo pa atë këngën, se unë ndjek shumë producent nga Kosova. Ishte marmalli për Adelinën. Ishte marmalli dhe ishte Adelina Adelin siç e kemi mësuar në të shohur.